German Tipp Oil sjell metodologji të rësisht të veçantë për vendin tonë. Kjo kompani tregton lubrifikant për makineri të ndryshme, por ambalazhet e plastikës i rimerr përsëri për t'i ricikluar ato, duke i ofruar klientit edhe një shumë parash. Kushti i panegocueshëm për Tipp Oil është mbrojtja e mjedisit. Të bëhemi së bashku për të mbrojtur ambientin nga plastika. Ky është qëllimi final që dëshiron të arrijë prodhuesi gjerman i lubrifikantëve Tipp Oil. Tipp Oil sjell në treg një gamë të gjerë produktesh të një cilësie tepër të lartë, vajrash për makina, kamiona apo makineri ndërtimi. Por e veçanta nuk qëndron këtu, por tek fakti që kompania ka vendosur një mënyrë mjaft interesante për të mbledhur më pas shishat e plastikës dhe për t'i ripërdorur. Kështu çdo kompani e interesuar mund të bashkëpunojë me prodhuesin në Gjerman Tipp Oil, duke blerë këto produkte dhe më pas, ajo i pajis me një sistem depozitimi, ku mund të ruhen shishet boshe plastike, të cilat më pas do të tërhiqen nga stafi Tipp Oil për të pastruar dhe ripërdorur. Klientët që ndjekin këtë cikël marrin rimbursim 0.25 cent për çdo shishe që kthejnë. Kjo gjë sjell jo vetëm kursim në para, por edhe ulëndotjen në ambient nga plastika. Për shkak të situatës edhe nga koronavirus, Tipp Oil kryen shërbime online nëpërmjet adresave të vëna në dispozicion, duke ju përgjigjur kërkesave në rritje të klientëve. Drejtori ekzekutiv i Tipp Oil, zoti Sebastian Meyer, thot për Klan Plus se kjo mënyrë po përkrahet nga partner në shumë vende të botës dhe është i hapur për bashkëpunime të tjera. Që nga krijimi i këtij sistemi depozitimi rebottle të shishëve plastike të lubrifikantëve, porositi janë rritur deri në 20% këtë vit. E mirënjohur tashmë gjerësisht për produktet e saj premium dhe ofrimin e shërbimeve cilësore, Tipp Oil fitoi çmimin ndërkombëtar të cilësisë më të mirë 2019 nga Proven Expert, sistemi vlerësimi të kënaqësisë së klientit. Po ashtu, Tipp Oil ka marrë çmim edhe nga EU German Business Awards për cilësinë e lartë dhe sistemin riciklues të shishëve.